أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فعلى الكريمة تقول الله كريسي جسيس مشيروسي مشيروسي سلامة سلامات بروفيتنا عليه السلام për gjithë profet, për familjet e tyre dhe për gjithë ato njëks që i ndjekin dhe të të ndjekin ato dhe ditën e gjykimit. Falenderojmë Allahun që e ka prezantu vetën e tij si mëshirues, si mëshirëplot, si krijues që e ka kriju njeriun, si krijues që ka kriju çdo gjë që njeriu ka nevoj si një si krijues që do ta marrin njeriu në gjykim, por me mëshirën e tij. Shpeshherë ne gjojmë nana, ne gjojmë prind, duke i bërtit fëmijëve të vegjël, mos e bën kyt dhe mos e bën atë se Zoti të ndërshkon. Mos e bën kyt, mos e bën atë se Allahu Gjeleshanuhu do të nërshkojnë, përmendin shpesh herë gjehnemin, përmendin shpesh herë nërshkimin, duke harru mëshiren, duke harru shpërblimin, duke harru mëshirëplotin, duke harru dërgumunin e mëshirëplotin, që ishte vëma arselnake illa rahmetel lilla alemin, i cili ishte jo tjetër, vetëm se ishte një profet i mëshirës, një profet që ofroj falje, ofroj mëshirë, ofroj ullëzim për mbarë njërzimin. Kur qanull kur i thu fëmis vazhdimisht kujdes se Zotit nërshkon, kujdes se Zotit do të qënë gjennem, kujdes se Zotit nërshkon, kej kujdes aty, kej kujdes këto. Do të përfundojmë me pytjet fëmive, ato që jetojnë në qytet, do të thojnë, a ekziston Zoti në fshat? Dhe kur e pyet fëmin, e i thu fëmi që Zoti ekziston në fshat, por që të me bom në fshat? Do të dosha si kur Zoti mos të ekzistote në fshat, e unë shko në fshat rrisha atje. Ky Zoti që ti ma prezentan me kaq frik, ky Zoti që është kaq nërshkus, ky Zoti që është po kryu gjehnemin edhe i nërshkon njerëzit, nuk do të dosha që ti isha një vend ku ti ishte edhe ky Zoti që ti ma shpjegën mu me një fjallë tjera. Shpjegimi që shpesh herë i bajnë prind, fmive, shpesh herë shpjegimi i jonë që na i ofrojmë për shkrymin e Zoti të prejziri të këvejzlit, është jo i pranushën. Për te i saj, përfundojmë me besimtarë të rritën, të cilët në një moshë të caktume kalojnë në për situata të ndryshme depresive dhe kanë nevoj për psikologë dhe psikiatër dhe që konkludohet, specialista qëfar konkludojnë kur marrë një pacient nga rratë e muslimanve si edhe lojë depresionit, përfundojnë në konkluzionin që besimtarë musliman kanë një besim të fort, të fuqishëm, që është shumë rëndësishme, por Zoti që është prezantuar atyne, është i ashpër, është i frikshëm. A thu gjithë kjo pse vjen? Pse prejnë të njën të vojshme që ti friksojnë fëmijët e tyne me Zotin e frikshëm, me gjehnemin, me ndërshkimin, me ashpërsin? Disa nga arsyt janë mungesa e njohurive. Është shumë rëndësishme të lexojmë librin e shenjtë në gjuhën që na e kuptojmë. Është më shumë rëndësi të dina mirë emnat e bukura të Zotit, për të cilët profeti alayhis salam thotë, Allahu ka 99 emna, ato që i mësojnë do të shkojnë në xhenet. Ato që i mësojnë do të shpërblehen. Jo thjesht me mësu në gjuhën originale, që është shumë rëndësishme, por me i ditë kuptimet e tyne, për me kënë qartë me njohë në rrallë parë Zotin tonë.
me pas kuptim qartë mendje tona për atë që nina ka kriju, për atë që nina ushqen, nina mirmon, janë vetëm 3-4 emna, 3-4 cilësi, me thonë nërsh me përqinje 3-4% të cilësive të Zotit në këto emra të bukrat të ti, që janë për atyne, që janë nëshkus, edhe që janë që do të nëshku njërë ju. Nërsa 97-96% e emnave janë për jasaj që i mëshirus, mëshirbërës, për ati që e fornizon njërë ju, për ati që e ka kryu njërë ju, për ati që është i pa fillim, ati që është i pa fund, ati që nuk flen, ati që nuk kote. Pra që ndohë në i harrojmë, ose si rgjeluje mos njuhurive të mjaftushme, i harrojmë gjitha 96-7 emna dhe përqendrohen atë 2-3 emna edhe këto ja përsërisim fëmijëve tonë në njërë të vazhdushme. Mungesa njuhuris është arsyeja parë. Arsyeja tjetër është me kërku zgjidhje kur ne ndjehemi të pafuqishëm. Kur shohim që fëmijëve tonë i kërcënohen lloj-lloj virusesh nga jashtë, ne përpiqemi me mbrojtë ata përmes frikës. Një arsye tjetër është se prejtojmë me e mba rrugën e gjarë që është rruga më shëndetshme. Me e shpjegu të gjitha cilësitë e Allahut edhe përfshin edhe këto që janë kërcënues. Por duke shpjegu të gjitha së bashku. Kur ti shpjegosh 96 të bukra të Zotit që janë vetëm se shpërblys, janë vetëm se me mëshirën e krijuesit ton, atëherë 2-3 emra nuk kanë me friksu fëmijën. Edhe ato ja shpjegojnë se këto kanë bënë me gjykimin e drejtë të Allahut xhaleshanuhu. Pra si se ato njerëz që bëjnë pa drejtësi të theksume, ato njerëz patjetër që meritojnë në shkimin. Atë patjetër që ne na duhet me ja shpjegu këto cilësi të ashpra të Zotit xhaleshanuhu. Edhe kjo shpjegohet përmes drejtësisë hyjnore. Një arsye tjetër është që përpiqemi me pas kontroll përmes frikës mënyrën tonë të pavetëdijshme, që shpeshherë është e pasume nga prindërit tonë, nga edukuesat tonë, nga njerëzit që kanë ardhur para nesh, si rrjedhoi asaj që ne i kena marrë gjanat shablon. Po ai studiu mirë, atëherë na njështë si që na prezentu islami i frikshëm, i dhunshëm, Zotin në shkus, atëherë njëtën njërë ashtu edhe na ju prezentojmë fëmijëve tonë islami. Por, në të vërtet, Allah Gjeleshanuhu, si që përmenda profeti a.s. në 99, edhe Allah në Koran, cilësit e ti, në ajit edhe në surët e ndryshme, Allah Gjeleshanuhu, nuk nërshkon pikës parit. Muhammed a.s. thët, Allahu është më tepër fals se sa nërshkus. Këtu bëhet fjallë për njerëzit e rritun. Imagina për brezin e ri, për fëmijët e vegjër që janë jashtë dhugurive, anë nuk kanë fillu me shkru penat e me lejtëve për ta. Imagina se sa po kuptim është prezentimi i Zotit në formë në shkimit, në formë gjehnemit, të këmit e brezirin. Të regon Muhammedi a.s. në një hadith për një person që kishte vra 99 persona, kishte marrë 99 jetë njerëzish, edhe po siguria ti e ban e nxit me kërku zgjidhje problemit që atë shqetësonte shumë, vrasja e 99 personave. Tu kërku gjen një njeri të meqëm, edhe i shpjegon situatën, kam vrasë 99 persona, kam marrë 99 jetë. Imagina njeriu me marrë 99 jetë njerëzish. Përgjigja e personit i thet edhe do të nëshkuhesh të. Për këtë gabim që ki bënë, për këta krime që ki bënë, për këta vrasi që ki bënë, do të nëshkuhesh. E pra dhe personin e qimë. Vazhdojmë me kërku, gjenë një person akoma më të meqëm.
Kur ja prezanton atë që kishte bën, ja shpjegon atë që kishte bën, personi i tjetër, dietari i mëshirshëm i thet, ti thet, mund falësh. Allahu xhaleshan u mund fal. Edhe nëse ti bën 100 vrasje, edhe nëse ti bën 100 gabime, thet Allahu në Kur'an, la taqnatu min rahmatillah. Mos e heqni të shpresën për mëshirën e Zotit. Edhe nëse ti bën 200 gabime, edhe nëse ti bën vrasje, mos e heq shpresën për mëshirën e Zotit, për arsye se Zoti xhaleshan u mund falin. Lutna që do të na falin Allahu xhaleshanu. Shpjegimi edhe perceptimi jon se Zoti është nëshkues, Allahu xhaleshanu hu i nëshkon njerëzit me xhehenem dhe të ngjashme, teologjikisht në Kur'an edhe në hadithet e profetit alayhis salam nuk ka vend. Është me vërtetë që do të ketë xhehenem. Por prezantimi i koncepteve tilla në një formë të egzagjerume, në një formë të vazhdueshme, në një formë që është e frikshme, është e papranueshme në teologji. Allahu xhaleshanuhu ka dërguar një profet. Edhe profeti i tij, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", ishte vetëm se mëshirë. Problemet thet Allahu në Kur'an, ka arë nga mes juj një profet, një pejgamber, që problemet tuja thet e shqetësojnë atë. Edhe problemet e besimtarve e kanë shqetësu Muhammedin a.s. I kanë donë stres, i kanë një problemet e besimtarve. Imagina se shfarë profetit, kura profetit t'il, imagina se shfarë Zotit kina na. Imagina që farë Allahu kina na, ku ne në kolon vite, e kohë, e mundësi, e furnizime mas furnizimit, e gjitha mundësi që duhet me pasë dhe mund të keni njëri, vetëm se prej mëshirës ti. Thëtë Allahu një ajet tjetër, prej mëshirës Zotit thët, ti ishe i butë ma ta. Butësia. Butësia një qëllësia zakonisht rancishme, edhe ma ta që janë të ashpër, edhe ma ta që janë i njëranta, edhe ma ta që janë kukëfurta, edhe ma ta që nuk dojnë me pranu të vërtetet. Imagina me fëmin të tamë që halon nuk kanë fillu e njët me i shku librat, me i shku gabimet dhe petat e tyne. Allahu në Kur'an për men në fëton me besu Zotin Gjeleshan në hu, për shkallëzimin. Allahu Gjeleshan në hu në fëton me besu, me falendëru, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahman ar-Rahim, falendërimi të fënë Allahut të botarve, që është mëshirues, që është mëshirëbërës. Etapa dytë është, a nuk jeni këtë komandoni, jep shemuj ma shemuj, shkencë ma shkencë, dregoj fëmijës tanë në lidhje me shenjat e gishtave, dregoj fëmijës tanë në lidhje me mrekullinë e bletës, dregoj fëmijës tanë në lidhje me mrekullinë që Allahu xhaleshanuhu ka shpjeguar Kur'an, kur flet për malet, kur flet për hanen, kur flet për diellin, kur flet për natën, kur flet për ditën. A nuk jeni të komandoni? Etapa dytë. Etapa tretë është, jep shembuj të popujve që kanë bërë gabim mas gabimit, që i kanë kaluar të gjitha limitet. Atëherë Allahu xhaleshanuhu i ka ndëshku, por mas i kanë kaluar, mas kanë ndenë të rritur. Nërso etapa tjetër, atëherë, Allahu xhaleshanu hu, po tjetër që përmend në xhehenemin, për ata njerëz që kanë zemrat e ngurta, por jo për fëmijët. Inshallah, Zoti xhaleshanu hu na ban që të mësojmë emrat e tij bukur. Qoftë edhe një ditë me vendosë tabela bardhë që kemi në shtëpijat tona, që fëmijët tonë ta mësojnë emrin të Zotit në ditë. Ta mësojnë që Allahu është i drejtë, edhe don drejtën. Allahu është mëshirues edhe don mëshirë. Ta mësojnë që Allahu xhaleshanuhu e furnizon njeriun pa ende. Ta mësojnë që Allahu xhaleshanuhu është i pa fillim edhe i pa fund, është vigjelus, nuk flen, nuk kotet. Ati i takojnë të gjitha falënderimet. Për 99 ditë, për 100 ditë, fëmijët tonë ti mësojnë emrat edhe ta perceptojnë, ata kanë qartë se kush është në të vërtetë krijuesi i jonë. Lërgë aty një trashëgjimime të turbulta,
thellona, shpenzojmë pak muati për ku, edhe në qopë se zdina, kërkojmë një mua specialistat, edhe mos të lojmë, mas të lejojmë situatet me në degradu, me në largu fmi një mosh malore, si rriloj e pikësht i të rojve, të gabume, rojve të itha, që na i kina mja në menet e tyne, për mes prezentimit të Zotit ton, si në shkus, kur Allahu në vërtet është mëshirues, mëshirues. Amin, velhamdulillahi, robbil alamin, al-Fatiha, bismillahirrahmanirrahim.